shkruan Shaban Murati. Shënim nga bloku diplomatik. Portali The Capitals njoftonte më 23 shkurt se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi se nëse presidenti i Ukrainës Zelenski do të dënojë në televizion agresionin e NATO-s në Jugosllavi në vitin 99, atëherë ai do të dënojë njohjen nga Rusia të pavarësisë së Donbasit. Unë i kërkoj atij që sa më parë këtë mbrëmje në televizion të dënojë agresionin e tmerrshëm dhe tragjik kundër Serbisë nga SBA, Britania e Madhe, Gjermania dhe shtetet e tjera. Sa po a i ta bëj këtë, unë do t'i përgjigje me gëzim ftesës së tij për të dënuar Rusin, deklaroi presidenti serb, duke imituar stilin ironik të protektorit të tij të madh në Kremlin dhe duke u bërë të qartë gjithë idiotëve të dobishëm të Rusisë që nga Brukseli e deri në Tiranë se në cilën anë është Serbia. Duke u fryrë si ushtar i batalionit rus, presidenti i Serbisë guxon të bëjë ironi me presidentin e Ukrainës, e cila është një 6 herë më e madhe në popullsi dhe një 8 herë më e madhe në sipërfaqe se Serbia dhe brigadat ushtarake ukrainase që kanë çliruar Beogradin nga nazistët në tetor të vitit 44. Presidenti serbi vë kusht të pamundurën Ukrainës që të dënojë NATO-n, me qëllim që të dëshmoj të pamundurën e tij për të dënuar agresionin e ri rus në Ukrainë. Serbia si aleate e vetme strategjike e Rusisë në Ballkan është i vetmi shtet që po bën apologjin publike të Rusisë agresore. Më 23 shkurt, dy ditë pas pushtimit rus të krahinave ukrainase të Donbasit, ministri i qeverisë Vučićit, Nenad Popović, i dërgon telegram urimi i qeverisë ruse me rastin e ditës së ushtrisë së kuqe, ku i shkruan se Rusia kurrë nuk ka bërë luftra pushtuese, duke fshirë me gomën qeveritare serbe nga historia pushtimet ruse të Hungarisë në vitin 56. Të Çekoslovakisë në vitin 68, të Gjeorgjisë në vitin 2008 dhe të Ukrainës dy herë, në vitin 2014 dhe në vitin 2022. Në këtë situatë nuk mund të mos lind pyetja. Mirë presidenti serb del dhe i vë kushtin Ukrainës që të dënojë NATO-n për 99-ën. Po qeveria e Tiranës përse nuk i vuri presidentit serb kushtin që ai të dënonte spastrimin etnik të Miloševićit në Kosovë dhe të njihte Kosovën para se të pranonte ftesën e Vučićit për t'u bashkuar projektit të tij Ballkani hapur? Tirana ka ende kohë të imitoj presidentin serb. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.